tendenca territorit e motit në territorin shqiptar, por para se të kalojmë tek territori shqiptar, ne thamë që sërish veriu i Ballkanit do të ketë nga data 9 rreshtimin e intensitet mjaft të lartë. Përsëritet i njëjti episod për një pjesë mirë të brigjeve perëndimore të Ballkanit, edhe për territorin shqiptar. Dhe konkretisht për Ballkanin, në mesnatën e datës 8 për datën 9 ne kemi një sistem mjaft fuqishëm vranësir i cili do të përfshi brigjet perëndimore të Ballkanit dhe konkretisht në Sloveni, Kroaci dhe brigjet e Bosnjës. Do të kemi sërish rreshtje intensitet të lartë, rreshtje të cilat do të zgjasin në afate kohore nga 3 deri në 7 orë, duke prodhuar rreshtje me intensitet të lartë gjatë datës 9, sikundër në datën 9 që i bie dita e mërkurë, zbresin, përfshin dhe malin e zi dhe shumë pak territorin shqiptar, kryesisht veriun për periun me rrebesha fat shkurtra gjatë së mërkurës, ndërsa duke mbaruar e mërkura dhe për ditën e njëjtë presim që stuhi të vogla, rrebeshe intensive dhe afat shkurtra priten dhe në skajin jugor. Pra, territori shqiptar merë fare pak nga stuhia ciklonare cila do të përfshi sërisht ka dishullin e Ballkanit dhe konkretisht për sërit të njëtë vënde Sloveni, Kroaci dhe Brigje edhe Bosnjën, duke bërë që të kemi sërisht në basi një përsëritje të përmbytjeve të dy ditve më parë. Me gjithë atë, më në detaj të kalojmë tek tendenca territorit të motit për territorin shqiptar. Ne thamë që presim që në datën 9 të kemi prezencë të rreshjeve. Ka filluar java me mot të kthjellët, do të vijojë kthjellët dhe dita e martë. Te momenti do shënojë një rritje të ndjeshme që në ditën e nesërme nga 7 në 28 gradë Celsius presim pra një rritje lehtë në orët e mëngjesit, një rritje më e ndjeshme në mesditë 28 gradë Celsius presim maksimumin e ditës së martë. Ditën e mërkurë, sikundër thamë, presim prezencë të rreshjeve, rrebeshe fat shkurtra në veri perëndimi dhe më pas gradualisht kemi rrebeshe të shkurtra dhe kretë kalimtare edhe në zonat jugore, pak a shumë në të njëjtat zona, qarku i Vlorës, Gjirokastrës, Përmeti, por edhe Korça, stuhi të vogla, kreta fat shkurtra, e njëjta situatë edhe për ditën e njëjtë, megjithatë kemi rritje të vlerave termike. Pra presim në mesjavë sërish rreshje në territor do të jenë në formën e rrebesheve afat shkurtra, stuhje më fuqishme i takon veriut të Ballkanit, konkretisht Kroaci, Sloveni dhe Bosnjë, edhe Malizi, shumë pak territori shqiptar, shumë afat shkurtra në territor. Megjithatë, rreshje të tilla, të sinës së vjeshtës, të cilat vijnë nga stuhi ciklonare krejt afat shkurtra, prodhojnë zakonisht rreshje me intensitet të lartë në afatet shkurtra kohore 3 deri në 6 orë apo edhe në 9 orë. Si kundër e tham, jemi për ditën e njëjtë, jemi në mezin e tetorit dhe termometri do shënojë një vlerë maksimale 29 gradë Celsius, pra shumë pranë 30 gradëve, kjo për shkak të qarkullimit të masave ajrore të cilat do vinë nga jug perëndimi i kontinentit drejt territorit shqiptar, përgjithsisht drejt Ballkanit, duke sjellë me vete jo vetëm lagështirë të madhe dhe rrjedhimisht të rreshje, por edhe masa ajrore mjaft të ngrohta nga veriu i Afrikës. Ky është informacioni treditor për motin për 8 ditës së njëjtë. Mbetet e premtja e shtuna me rreshje krejt të pakta të përfillshme, termometri qëndron në vlera të larta. Ky është i gjithë informacioni për ditën jonë, së bashku do shihemi sonte në mbrëmje.